Qerrja kur thyet, thon gjendën plët rrug. Do të thot se i lumi nuk ka hequr dorë nga tretë pëshimi, as kur humbi në salën e bardhë. Por kur qerrja i mori të portëzën, rënja, a ishte zimin nga endrat, nga mbeturinat. Që prap në këtë qerrën e vetë të lashtë, të rëndë. Një këmbë, po që se thyen, apo hum një krah, nuk do të thotë se ke humbur kokën. Do të thotë se i lumi kërkon vazhdimisht pikën e vdekur të drejtpëshimit, ndërmjet dy kohëve, lëvizjeve, e atëherë, lumi im. Unë jam, zotë të jetë lumi, gabove kur the, lumi unë, lumi. Ai për ndritares, nuk jam unë, e shjetë em, që të kërkon në turm. Ai në fund të dhomës e eret, nuk jam unë, është ytë vela, që për malëshën fyllit i bie. Ai para pasqyres, nuk jam unë, është jetë motër që flokët shkurton. Lumlumi, unë jam ai që derë në hapë. Larg, shumë larg lumi, këmbët më ran, vërryllat më përgjakën, duke të ndjekur. Tash je larg, ti e për larg, vdekja, më shpejtë son. Ike, nga dëshira me jetue, por të gjallët, si le ende të qitë, trimat nuk vajtuen, dritë pasë, në mbretrin tënde të humbur. Në ajer vëzatohet koka, koka e lume tim. Në ajer, në hobe, ati poshtë Evropa shikohet në pasyrë dhembet pastrën. Ha, me qenë fle, me qenë dëbohet, me qenë vdes, për qenë. Flet për humanitet, arte dhe filozofim, dhe një krua, gjak, i pipojnë duart. Dhëmbët prap i shkelqenjë e një vazhës mbyllë dritaren. Ujana nuk shikojt për lulilumit, Evropa lakuriquet. Në përsyze rafteve, gorzdave, ndryshket, këgjika, nga trupi ti i gjergjën e zalis. Shkëputet hija ime, varë gjallë. Një gërsh dhej ju lutëm. E pranoj, nuk kam bërë kur gjë për lumin. Bile, asa të zi të thonit. Vazhdimisht e kam gacmuar. Lumi, a të bëjmë këtë. Lumi, a të bëjmë atë. A ti, po, lumi, lumi. Pse më i grua e ve atë shramit e zezë, kur i kemi femijet e tjerë, pse? Për bes, nuk është e vërtet, se nuk e kam dashur njërin. Vetëm kam dëshëruar të ndryshoj, mënyrën e jetës ime, e asgjë tjetër. Me mirë le ta thot këtë, vetë lumi. Kur të kthej një mëngjes, kur të duket një mbrëmje,
me sytë plët qilë, tukë, bleruar, kartruar. Me kanë thënë prapë, e bortë kokën e shpinë, në hadë e kanë parë në arbulinë.